Partia Demokratike ka ndezur motorët e fushatës duke mobilizuar strukturat qendrore dhe vendore të saj në betejën zgjedhore për bashkinë e Dibrës. Në munges të kryetarit Lulzim Basha, Edi Paloka mbrodhi grupin parlamentar demokrat, ma gjenë të vetme mbështetjen e plotë të ekipit ndaj kolegu të tyre, deputetit Sherefedin Shehu, i cili do të përballet për drejtimin e Dibrës, me kandidatin e shumicës Muharrem Rama. Paloka u shpreh optimist në fitoren e Shehut, e cila sipas tij do të jetë rezultati i kandidatit, por edhe i strukturave që do e mbështesin në fushat. Por ai pranoi problemet e Partisë Demokratike atje, përfshirë edhe mos përfundimin e zgjedhjeve të brendshme. Përçarja e zgjedhjeve të fundit që ndikoi dhe siç e thatë ju, solli në fakt humbjen e Partisë Demokratike në zgjedhjet e fundit lokale në Dibër, mendoj që këtë herë nuk ka të njëjtat raporte midis strukturës partisë. Paloka dha një paralajmërim edhe për kundërshtarët brenda radhëve të demokratëve në këtë bashki. Nëse dikush për arsye të tija personale dhe që mban nën vete emrin e funksionarit Partisë Demokratike do dali kundër, atëherë do trajtohet njësoj si kundërshtarët dhe tjetë i bindur që edhe përgjigjen do ta marrë njësoj si kundërshtarët. Një paralajmërim ky që vjen pas mungesës së ish-kreut të Partisë Demokratike të Dibrës, Rahim Kalesi, gjatë prezantimit të Shehut si kandidat të zyrtar i opozitës. Paloka këmbulli disa herë të shprehte një tjetër shqetësim të Partisë Demokratike, atë të rrezikut të manipulimit të zgjedhjeve nga majoranca. Kandidati mos bjerë pre e mënyrave të Ramës, përndryshe thash edhe ai si gjithë tjerët do të përgjigjen nesër. Sigur mbas 20 vjetësh vi Partia Demokratike në pushtet, ta di gjithë secili se do të përgjigjet 1-1 në qofë se do të guxoj të grabiz dhe njerë votën e Dibranëve. Bashkia e Dibrës numëron afro 79.000 banor dhe në 11 shtator, qytetarët me të drejtë vote do të mund të shprejnë vullnetin e tyre në 180 qendra votimi.